e këtu, se këtu në Elbasan i ban të gjitha vetëm rregull zvedot. Ashtu, a? Po, valla, se mos e cyt këtë, thot shefi, se është në çuni i filanit. Këtë, mos e cyt se është në çuni i fisteku. Hot life probleme me thos, në pregatitu një presi me rost, so gjës gati këtu shë një trambol, në le trafiku kur dalin vërdol, sërra me fjol.